zgjolli takimin me koordinatorët për bashkëqeverisjen për të deklaruar se pastrimi i gjykatave nga të korruptuarit pritet të sjellë ndryshim rrënjësor në vendimarrje që prekin interesat e qytetarëve, duke u dhënë atyre të drejtën e merituar. Kryeministri Edi Rama beson se pas këtij filtri, drejtësia do të jetë krah qytetarëve dhe jo ëndra e keqe që i përndjek prej vitesh. Sigurisht ka edhe raste kur platforma përgjigjet negativisht për shkak se platforma nuk është gjykatë. Çështje që janë lidhur me gjykatat, janë çështje të gjykatave. Dhe për këtë po bëhet edhe vettingu, për këtë po bëhet edhe pastrimi i madh i pajë drejtësisë, që gjykatat mos jenë makthi, po të jenë shpatulla e pathyeshme e çdo qytetari dhe çdo familje të zakonshme. A i soli në vëmëndje reformën në institucione që lidhe direkt me titujt e pronësis e ku premtoj se në shtator do të zbatohet shkrirja Luiznit dhe Komisionit të Kthimit Pronave me qëllim lehtësimin e barrës burokratike për çdo qytetar. Do të mundsoj një ecuri shumë më të shpejt dhe efikase të modernizimit brëndshëm të këtyre institucioneve. Do të krijoj brenda këtij institucioni të ri, një strukturë apeli në mënyrë që qytetarët të mos jenë të detyruar të shkojnë më njëherë në gjykatë, por të kenë mundësi të apelojnë brenda për brenda institucionit në një strukturë që është autonome, një lloj avokati i qytetarit në institucion, që do të ulë në mënyrë drastike kohën, mundimet dhe mbi të gjitha do të ulë në mënyrë drastike gjitha të dëshpërim që krijohet kur je detyruar të shkosh në gjykatë për diçka që e di që ketë drejtë. Vazhdimsi premtoi edhe për luftën me abuzuesit në administratën shtetërore. Duke u adresuar tek platforma, ju keni zgjidhur problemin tuaj, po na keni ndihmuar ne. Na keni ndihmuar ne që identifikojmë ata që ju kanë bërë pengesë, sepse çështja juaj mbaron për ju në momentin që ju merrni zgjidhje, por nuk mbaron për ne, pasi fillon një hetim administrativ për të kuptuar nëse vonesa është e lidhur me korrupsionin, nëse zvarritja është rezultati presionit për t'u çuar drejt rrugëve të rushfetit. Dhe kur këto verifikohen, merren më njëherë masa dhe kështu, pak nga pak, hap pas hapi, pastrohet dhe shirohet administrata. Ky ishte takimi i fundit për parapushimeve mbi funksionimin e platformës për bashkëqeverisje me qytetarët, në cilën janë adresuar 16.000 ankesa këto muaj, ku mbi 90% e tyre kanë marrë një përgjigje.